Në këtë botë, kur ndonjëherë gjërat na duken ngrirë, jeta na servir nga ato modele frymëzuese të cilat na bëjnë të besojmë se ka ende shpresë për gjëra të bukura. Dhe ndonjëherë këto modele vijnë edhe nëpërmjet gjesteve të vogla. Dje aktivistja Sevim Arbana ka postuar në rrjetet e saj sociale fotografi me një zotëri modest, i cili kishte bërë një gest fisnik, i kishte rikthyer portofolin e saj të humbur. Zonja Sevim Arbana për treguar këtë histori që mbi gjitha frymëzon dhe që sjell këto modele kaq të bukura dhe pozitive e kemi në studio. Mirë se vjen. Faleminderit. Faleminderit. Ne si jeni me ne? Faleminderit. Siç e tha edhe ju, domethënë në këtë mjedis kaq të ngarkuar me të keqen, domethënë sa hapim sytë në mëngjes, ne dëgjojmë vetëm në gjithë gazetat u vra, u zin, u therrën, u dhunuan. Domethënë jo vjedhja, jo korrupsioni, jo politikanët, domethënë e keqja po na mbulon dhe na ka krijuar një lloj pesimizmi dhe ajo që është bërë si leitmotiv i jetës sonë në Shqipëri s'bëhet. Pse? Pse s'bëhet? Sepse njerëzit, sepse Shqipëria është kaq e bukur. Po pse s'bëhet? Sepse njerëzit janë bërë shumë të qi. Dhe kjo faktikisht na ka indoktrinuar në thojza të gjithëve. Po. Të gjithë jemi të prekur nga ky paradoks kaq i madh që na solli ky 30 vjeçari i demokracisë, domethënë hapja, të cilën e menduam shumë bukur me një zhvillim kulture, me një pluralizëm, demokraci, liri, udhtime etj etj në të cilat ne do mësonim, do menim të mirën, ne fatkeqësisht morëm të keqen. Po. Dhe gjërat e vogla që ndodhin në ditën e përditshme, qofshin ato të këqija, qofshin mira, ta ndryshojnë ditën dhe jetën për mirë ose për keq. Po ndërkohë na tregoni pak gjëra Arbana për këtë situatë po, që ka ndodhur këtu. Po ishte shumë e thjeshtë. Unë shkova në bankën amerikane ku marr faktikisht marr pensionin atje. Dhe kisha kuletën e xhora se do shkoja edhe ke banka tjetër që është në anën tjetër ke BGT-ja. Aty, kur arik, e mbaj kuletën dorë, mba si mbarova punë, dhe këthejmë për ke BGT-ja. Kur shkoj ke arka... Shmarke pra, dhe memrat e bankave. Banka, jo, shkoj ke banka tjetër, po. Dhe shikoj që s'kisha kuletën. Distanca nuk ishte shumë e madhe nga njëra banke tjetër, po gjithse si kishte kaluar të pak të 20 minuta, 30 minuta. Po, dhe nuk është pak, 30 minuta nuk është pak. Sëpse mendova mirë parat që janë në kulet, por janë gjithë ato kartat, patenta, karta identitetit, etjerë, që është një domethënë se në Shqipëri ende ne kemi kalvare për të, në gjithë botën është brëda ditës se deklaron dhe e merë të nesëmër, ne duhet një kalvar lekësh, mundesh, etjerë. Ka të shqetësoj ideja edhe dokumentave që shëndronin brënda? Më shqetësoj, dhe u tron dita me thënë drejtën, se kisha shumë gjëra atje. Dhe këtheme, vrap, duke parë në rrugë, duke pyetur njerëzit atje, mos kam parë në një. Kur më ke shkallë të bankës që unë bankës në një, shikoj, banka e parë, shikoj një burë në moshë, relativisht sa mosha ime, dhe më thopë, si shqetsojsh, dhe shumë kam unë për kuletën, mos u shqetsoj, se kam unë. O, u befa sova. Qëpar në djetë në atë qazë? U befa sova. Dhe flasim për këtë zotëri që shojmë tani. U befa sova, aqë shumë, sa që e umba me dhëndrejtën, e umba shumë sepse u emocionova, e falenderova nga zëmra edhe ika. Kur shkova deri ke shtëpia, u ktheva me vrap pastaj, mendova thash, po si nuk e pyeta për emrin, mbi emër, një foto, jo, e pyeta për emrin, po si nuk bëra një foto, një gjë, sepse më lindi ideja që unë mund ta falenderoja publikisht për të bërë për të dhënë një fije shpresë në një mesazh, domethënë që është ka mesazhi ishte ai pa diskutuar. Dhe ai e bëri, dhe ai ishte një nga, domethënë kur themi ne Tironc, Tironc, nga ato Tironci që nuk ndryshojnë të mirë, qytetar, pa. Kur themi Tironc, nuk them për kryqytetas ose periferik, nuk ka rëndësi fare, njerëz të fitshëm që ngelen qytetar. Ishte vllai i aktores që ndroi jetë vjet. Eva Pëllumbi edhe ky intelektual kishte mbaruar ekonomikun, po jeta në këto 30 vjetë na ka diktuar të bëjmë çdo gjë, ai bënte një punë tjetër administrator në një pallat privat aty. Do me thëmë bëmë goxha mua betë dhe e shikon, vetëm në portret e shikon sa njeri i mirë. Po qa është mesajji që undohë e acilja? Ka njërës ka që të mirë në këtë vëndin tonë, si që Shqipëria që e bukur, ka njërës shumë të mirë. Është thjesht që ne duhet i zbulojmë këto njërës dhe të ujapim që gëzë. Sepse fatkeqësisht edhe media në gjithë, me gjithë rolin e sajtë mirë ose të keqë, i ka dhënë më shumë zë rasteve të këqija, qoftë edhe në programet që ajo bën,
qoftë dhe në lajmet e tjerë, nuk është nevoja të mbjellim kaq të keqe, se ka shumë vende në botë për shembull që nuk tregojnë, nuk relatojnë çdo mëngjes krimet që ndodhin, se në gjithë vende ndodhin krime. Po këtu ke ne jepen me detaje kaq shumë sa që na kanë infektuar, na kanë bërë pesimist. Shumë drejtë, ne ndaj donim që të jepim zë rastin tuaj sepse ishte një mesazh shumë i bukur dhe për të folur pak për Gjergjin, Gjergji Eva Pëllumbit. Vëllai i Eva Pëllumbit, aktores. Ajo që më bën përshtypje është që një gest i tillë ndoshta nuk pritet nga një person i cili është në nevojë, edhe që ndoshta mund të kishte zgjidhur. Po, ai punonte në atë moshë duke lënë profesionin e tij, punonte në një punë që dhe kjo është ajo që ne sot duhet kemi turp nga asnjë lloj pune. Prandaj doja ta analizoja. Ne vetë, edhe unë jam intelektuale, aktiviste, por unë pastroj në zyrën time, bëj gjithçka, e bëjmë vetë, marrim pastruse, kemi futur këtë mendim dhe ke stafet dhe ke vullnetarët. Pa diskutim se është duhet të thyesh barierat e një mentaliteti. Njeriu që jep brenda vetes nuk është i lidhur me atë çfarë ti bën në jetë. Njeriu duhet të bëjë gjithçka sepse jeta jep gjithçka. Megjithatë, unë doja të citoja disa fjalë të shkruara nga ju me shumë ndjeshmëri. Dje në posimin që keni bërë për krahas zotit Gjergji, sa bukur të takosh të mendosh që në këtë botë me kaq shumë probleme dhe me njerëz të këqij, ka ende njerëz të mirë, të ndershëm që kërkojnë asgjë përveç ndërgjegjes së tyre për të qenë njerëz. E vërtet kjo, sepse ai bide se nga zakonisht bukur nga ana juaj. Nga emocioni që pata unë, falënderimi i thellë, duke bekuar, domethënë ishte thjesht jo për atë që unë kisha brenda, po për gjesti ishte vërtet shumë fisnik. Dhe ai u çuditë, thotë, ajo u bëra atë që duhet bëj. Domethënë një njerëz i ndershëm nuk e quan favor. Në fakt nuk e di nëse e pyete, a ishte ndeshur edhe me raste të tjera ku njerëzit kanë bursen dhe objekte personale. Duke qenë se banka është aty dhe shkallët, tha unë kam patur shumë raste, tha, si e para, tha. U ka rënë rroga, marri rroga dhe u bjerë. Dhe e kanë gjetur, dhe më tregoj rastin një vajze studente, e cila kishë marë të ardhurat, që i sjellin familjarët për të jetuar, jo që raja e këtu. Edhe ishte paga mujore që jepte familja, dhe ajo ishte tronditur shumë. Dhe ky, tha, unë i marë dhe i fusa ty, se ishte një si... Edhe e kishte pritur studenta dhe ja kishte kthyer. Dhe ja kishte kthyer. Do të thënë nuk ishte era e parë, ishte një njeri që normalisht e bënte këtë se ishte. Kjo tregon pra për madhështinë e tij si individ, por ndërkohë u befasua që ju një pozitivitet dhe një njerëzillik themi ne në gjuhën tonë, i jashtëzakonshëm që të bën përshtypje sot, nuk të bën përshtypje sepse mund të t'japin dhurata të çmuara, mund të bëjnë kështu dhe të kërkojnë një favor ose e bëjnë se u ke bërë një favor dhe këto gjëra nuk të bëjnë përshtypje. Gjërat e vogla që janë shumë të thjeshta, shumë humane, janë gjërat që na mbajnë gjallë dhe ne duhet ti vërtet i bëjmë si shembull. Megjithatë, nuk është vetëm rasti i Gjergjit që e bën atë shumë fisnik, por edhe ju zonja Arbana që kthyet për ta falendëruar sepse ndoshta nga ai momenti i vështirë në atë çast nuk mendua që se falendëruat mjaftueshëm, bë dhe fotografi, bë dhe publike. Dhe kjo është për tu përgjigjur. Zakonisht un jam një njeri që më prekin shumë njerëzit e vegjël, njerëzit e thjeshtë do thoja, njerëzit e tereneve, njerëzit e asaj që ne quajmë grassroots, që janë vërtet aty ku buron vërtet realiteti, jeta, dhe unë kam parë njërës madhërishëm atje, vërtet njërës madhërishëm, gra, bura, fmi, të rinjë që janë, dhe është ka që pa fund lista e njërzve të mirë që mund t'jenë shëmbull dhe frymëzim në gjithë jetën tonë, sa që unë abitem pse nuk i promovojmë këto njerëz. Qoftë vajza dhe gratë reja si për Marse, për shumë, që bëjnë, e ka njësu nga një hitë dhe janë bërë të jashtëzakonshme. Vajza studente, mjeke, mësuse, të gjithë të njerëz që vërtet janë, dhe ne kemi krijuar ca vipliqe të frikshme që nuk i takojnë këtij realiteti. Por ja, kemi edhe modele të tilla se zoti Gjergji Pëllumbi dhe që dua ta përshëndes me zemër dhe t'i them që ai është një hero i heshtur që bën një punë të jashtëzakonshme, diku i shehur në një nga qoshet e kryeqytetit. Absolutisht dhe zonja Arbana që me mirënjohjen e saj e bëri publike dhe ne e shfrytëzuam këtë moment. Jo, faleminderit ju shumë delikat për t'i dhënë sa që mua më duk pak kështu e egzagjeruar në thonjza që unë të vija dhe të flisja për këtë rast, por duke qenë se ka një mesazh shumë të rëndësishëm, sidomos për kohën që ne kalojmë, unë mendoj që duhet ta bëjmë, edhe secili
kemi shanset sot në përjetës sociale, mund të flasi se cili sill një detaj të jetës përditshme. Le të sillim të gjithë modele kaq të bukura dhe janë njerëz që të frymëzojnë. Faleminderit shumë zonja Arbana që ndaqët me ne këtë histori dhe këtë mesazh të bukur që përcollët.